evidentosh, pasojat e një politike të gabuar është njëra gjë, diçka. Dhe kur themi që nuk ka funksionuar vota, pas diskutim, s'ka funksionuar për gjithë palët. Ka pasur abuzim nga gjithë palët në raport me pushtetin, pra po themi korrupsion dhe diçka, dhe kjo ka ndodhur me gjithë palët, pavarësisht se ndoshta modeli i kësaj qeverisje mund të jetë kampion në bindjen time në 30 vjet. Por ka një gjë që duhet thënë. Politikën nuk e prodhojnë në mënyrë abstrakte qënje cilat nuk i shohin. Politikën e prodhojnë emra konkret. Pra, fajtor për atë, për fenomenet që ndodhin, janë emra konkret. Dhe këta kanë nga një emër, dhe këta emër e kanë ata që kanë drejtuar, dhe ne e dimë si është modeli. Qose do flasim për majorancën, cili do argument që përdorin të majtët për tiroshkitur përgjegjësisë kryeministrit, që përgjegjësia është individuale, e kanë fajin ministra, mund shkojnë në burgë se kryeministri zdi, as merr vesh, s'ka informacion. Është një prallë me mbret, se padyshim përgjegjësinë politike në mënyrë absolute e ka ai që drejton, sidomos në një model si ky joni, po kjo vlen dhe për opozitën. Në qoftë se themi, kemi këto pasoja të tmerrshme, pse nuk ndrohen elitat politike? E kemi sepse për 30 vjet rresht partitë politike dhe nuk po ndaj këtë PD-n, po VDPS-n. Pa diskutim janë drejtuar në këtë mënyrë, janë drejtuar në mënyrë despotike, duke vendosur në pozicione të hierarkike apo duke mbajtur si elitë politike rreth kryetarit, më servilët, më të paaftë, sepse ata ishin ata njerëz që kontrolloheshin. Pra ti shmangesh përgjegjësisë për të vendosur emra, do thotë jo të bësh opozitarizëm duke identifikuar problemet e qeverisë, se për këtë jemi të gjithë dakord. Por do thot të mos t'japësh shpresë opinionit publik, i cili pret që të bëhet një opozite shëndosh, që të medat e kësaj qeverie, opozita që do të vi, do t'i korrigjoj. Çfarë ndodh? Pse ngelim tek mandat, themi, Rama thot do marrë dhe mandat 4 dhe duket e frikshme kjo. Sepse opozita nuk ngjas shpresë, sepse s'është vërtet kjo. Ky është opinioni im, dakord, nuk po. S'është vërtet. Po prandaj, dakord, e par punës të. Meqë, jo, po ngjelim këtu sepse shkon. Ti thua nuk ngjall shpresë opozita. Nuk ngjall shpresë. Po mbi shpresë në raport me cilin alternativë qeverisjes? Program qeverisje është inçeratori. Program qeverisje është droga që vjedhet po. Ai ditin sa të nuk takon. Jo, sekonda mbaroj. Program qeverisje është, si më thon, është Ilir Beqa dhjetor aty. Po kush e tha këtë? Si kush e tha? Po jo, pra nuk mund të thosh sepse në momentin që momentin që ti je zë publik duhet të kesh parasysh gjë. Momentin që ti e relativizon dhe e barazon opozitën me qeverinë. Ja, ja. Në këtë moment në këtë moment ne jemi ke faza qort për qort kam në botë, po baje diramën po. Jo. Dhe ti në moment ti minimalisht si zë opozitar ti nuk mund ta barazosh. Dhe ti në gjithë artikulimin që bëre ti e barazove me zotrin, opozitën që denoncon me qeverinë që vjet. Ti do kjo gjë nuk mund ndodhë. Unë këtë nuk mund të lejoj vetes, askush nuk mund të lejoj vetes, sepse kjo është e gabuar, mendoj unë. Dhe kjo gjë ka ndodhur shpesh në studio dhe në shumë studio. Relativizimi i gjë që ka vjedhën këta, po kanë vjedhën ata. Kush e tha këtë? Po se themo vllai, them qëllim fare. Sepse edhe kjo qeveria ka bërë zeza, po dhe qeveria nuk ka shkëlqyer. Pra qort për qort kam në borë. Jo, pra s'është ashtu. Ja ta mbarojmë. Unë mendoj personalisht që të zeza, jo pra, unë mendoj që të zeza që janë bërë në këtë lloj qeverisje nuk janë bërë në 30 vite më zotri. Po. Në këtë lloj mënyre, këtë lloj kapje, tu zotri të zhdon qeveria Shqipëria gjitha me këtë po, për 30 vite të ardhshme. Jam duke thënë, ja pra, diçka duke thënë. Jam duke të korrigjuar paktën në mendimin tim, atë që the pak më parë që ti e barazove opozitën që ka 8 vjet, 9 vjet opozit, me një qeveri tjetër, dhe po të ndej tjetër, bërë, the godit e votës, falë, ndryshimet kushtetuese dhe ligjore që ka bërë kjo majorancë për të goditur sistemin dhe demokracinë e votës, sidomos me marrëveshjen e 5 qershorit para 2 viteve, nuk ka ndodhur në asnjë lloj vende tjetër. Po mos na lodh me këtë, se në fal që po ta them. Në bekim, bra, me bekimin e kujt? E të dy palëve që kanë qenë në opozitë. Jo, e ke gabim. E ke gabim. E ke gabim. E dim të dy ne etin dhe shqiptarët. E ke gabim, valla. Nuk ka rëndësi. Problemi është pasojat i ham ne. Po jo, pra, duhet mos kush e ka bëkuar. Pra tash do ta nisa narrativën time, ta nisa me votën që nuk funksionon. Sistemi që nuk funksionon. Po ban atë. Po bën. Se s'duhet të ndal pres, se kishte fjalën. Po jo, pra ndrego, po e mbajtë 10 minuta. I vetmi këshill është që është mos bëj relativizimin dhe barazimin e të keqes me atë që prezumohet jetë alternativë. Kjo është e keqe pa diskutueshme. Të ta mbledh me një fjalë çfarë the? A të ta mbledh me një fjalë? Po. Gjithë narrativa jote ishte e përmbledhur në një fjalë. Le të zgjedhim midis dy të këqijave të keqe më të vogël. Saksisht të the. Ti e bëre. Sepse jo, thash mos e bëj ti këtë. Po këtë bëre ti, sepse thua, kjo është qeveria që ka vjedhur më shumë. Konstatova atë që ti thua. Ja, pra ta them. Atëherë ti the, kjo është qeveria që ka vjedhur më shumë në 30 vjet dhe unë ndaj një mendim me ty. Pra në 30 vjet unë mendoj që korrupsioni
Niveli korrupsionit i kësaj qeverie në fakt është i pakrahasueshëm. Besoj realisht këtë. Por ti nuk e përjashtove që nga fillimi i bisedës tënde dhe jam i bindur se përjashton dot në asnjë rast që dhe qeveria më përparshme ka pas një nivel të jashtëzakonshëm të metash edhe korrupsionit. Një minutë. Qeveria tjetër e ka marrë goditjen e një në 2013. Po janë të njëjtit njerëz pra, se këtë po si të njëjtit njerëz. Të njëjtit njerëz. Është e njëjta elitë politike, të njëjta figura politike dhe prandaj nis arsyetimin dhe thash evidentimi problemeve të tu që bëre ti janë 100% sakta, ja dhe mbylla. Por ti nuk i vure kohë. Pse? Me qëllim, për ta relativizuar, sepse nuk i vure emër, se po ti vësh emër, emri del fajtor. Kush është fajtor? Gjithë kasta politike dhe në opozitë, ata që kanë pas ndorë drejtimin e në kohën e tyre. Dhe ta është përndaj bisedën. Po meqe. Edhe në opozitë. Po meqe. Po pra, dhe ti po i thua, gjithë një disë dytë këshjave i thua shqiptarës. Meqe. Këtë po i thua, gjithë një disë dytë këshjave. Meqe. Ajo që kam thënu, me që përndu thua, ajo që ta shqiste po një sekund. Po ti nga qytarë, ti dhe të besojnë të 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 Ajo që kam thënë unë ka qenë një gjë tjetër. E kam thënë këtu 3 vjet përpara. Edhe kemi qenë në studio këtu. Duhet ikin të tërë këta. Dhe që t'ikin këta të tërë, duhet që një pjesë e opinionistëve, mfal tani. Ku je dhe ti, se mu drejtove unë bëj opinion. Po bën dhe ti, ku një pjesë e opinionistëve të mos bëhen palë me të keqen më të vogël. Por të kenë kurajon për t'i dalë përballë në establishmenti dhe të mos si ikin këta më vëlla. Okay, si, duhet mos u bërë ti palë. Me dëshirë, me dëshirë të stadios, ta kalojë vetë meçë. Jo, pra, ta kalojë vetë me votë, pra. Ju lutem. Je palë, duhet të shpalë. Shumë je palë. Të lutem. Unë jam meçë. Po sot je palë. Ju lutem. Me opozitën. Koga? Jo, po edhe me të metat e asaj. Faleminderit që më akuzon që jam palë me opozitën. Me të metat, me të metat. Je me të metat. Me gjithat metat e asaj. Me gjithat metat.